Numri i lartë i azil kërkuesve shqiptar në vendet e Bashkimit Europian është kthyer në një shqetësim pasi ka një tendencë gjithnjë në rritje. Në këtë kuadër, drejtoria e policisë së qarkut Tiranë ka arrestuar sot 4 persona, të cilët kanë përdorur dokumenta të falsifikuara për të kërkuar azil politik në Francë, përmes pagesave në shuma të konsiderueshme. Kështu krimi ekonomik në kryeqytet ka vënë në pranga Tahsim Shima, 48 vjeç, Anë Çerpja, 22 vjeç, Renard Çerpja, 20 vjeç dhe Fatmira Çerpja, të gjithë banues në Tiranë. Këto shtetas janë arrestuar në zonën e tranzitit në aeroportin Nënë Tereza për falsifikim të dokumentave dhe falsifikim të vulave, vepër kjo e kryer në bashkëpunim. Tahsim Shimja kishte krijuar një skemë mashtrimi për të dërguar drejt vendeve të Bashkimit Europian tre anëtarët e familjes Çerpja, të cilët do të udhëtonin fillimisht drejt Frankfurtit në Gjermani dhe më pas destinacioni përfundimtar do të ishte Franca. Vetëm pak ditë më parë Këshilli Shtetëror i Francës me propozim të zyrës për refugjatët ka vendosur të rëndisë vendin ton në listën e vendeve të sigurta të origjinës. Praktikisht kjo masë e fundit e qeverisë franceze përkthehet në një vendim që bllokon mundësinë e refugjatëve shqiptar të marrin statusin e azilantit.